Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë për parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Vendi ynë sot u ndikua nga masa ajrore relativisht e paqëndrueshme. Moti ka qenë me alternime kthjellimesh dhe vranësira, të cilat kanë qenë në zhvillim në orët e mesditës. Vranësirat përgjatë relieveve malore u pasuan edhe me rreshtje lokale shiu me intensitet të ulët. Era ka fryrë me drejtim nga veri perëndimi dhe veri lindja me shpejtësi mesatare 1-7 metrë për sekond, e hera herës përgjat vijës bregdetare dhe zonave luginore ajo ka fituar shpejtësi deri në 15 metrë për sekond. Vazimi në detën ka qenë i forcës 1-2 ball. Temperaturat pësuan rënje në vlerat minimale dhe pa ndryshime të ndjeshme në ato maksimale. Variuan nga 14 gradë Celsius në zonat malore deri në 36 gradë Celsius në zonat e ulta. Përsa i përket ditës së nesërme, vendi ynë do të mbetet në ndikimin e masave ajrore relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet të nisë i kthjellët në të gjithë vendin e në mesditë do të kemi zhvillim të vranësirave. Përgjatë relieveve malore, kryesisht në lindje të territorit dhe në juglindje të vendit, vranësira do të pasohen edhe nga rreshtje shiu, të cilat hera herës do të jenë në formën e shtrëngatave afat shkurtra. Era do të fryrë sërish me drejtim nga veri perëndimi dhe veri lindja me shpejtësi mesatare 1-6 metër për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare kryesisht në jug të vendit ajo do të fitojë shpejtësi deri në 15 metër për sekond, duke u shoqëruar me vallëzim në detën të forcës 1-2 ball. Temperaturat parashikohen me rritje të lehtë në vlerat e mëngjesit dhe me rënje në vlerat e mesditës. Ato do të luhaten nga 16 gradë Celsius në vlerat minimale deri në 35 gradë Celsius në ato maksimale. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit në rajonin e Ballkanit për gjatë ditës së nesërme. Pjesa veriore dhe ajo perëndimore e gadishullit do të kenë ndikimin e masave ajrore të shëndrueshme. Moti parashikohet kryesisht i kthjellët, ndërsa pjesa tjetër e tij do të ndikohet nga masa ajrore të paqëndrueshme. Pra, moti do të nisë i kthjellët, por në mesditë do të ketë zhvillim të vranësirave, të cilat do të pasohen nga rreshtje shiu, hera herës, të cilat do të jenë në formën e shtrëngatave dhe rrebeshjeve afat shkurtra. Për sa i përket kontinentit evropian, pjesa lindore, ajo veriore, i shit britanik, si dhe Alpet e Italisë, do të ndikohen kryesisht nga mot me vranësira dhe rreshtje shiu, të cilat hera herës do të jenë në formën e shtrëngatave dhe stuhive. Ndërsa gadishulli iberik, brigjet e Egjeut, si dhe Europa qendrore, do të kenë mot kryesisht të kthjellët dhe vranësira kalimtare. Këtu kemi përfunduar. Unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takofshëm.